A mund të mësojmë disa dhëna për këtë farmë? Po, kjo është ferma e dytë, cilët Copex Mondular në ka sjellë me vizitu. Kjo ferma aktualisht i ka në mjeli 56 lop, me një sasi mesatare për 8500 litra për kuk lope, edhe në vjet i prodhon 650.000 litra qëmsht. Ferma është tipit lirë, shumë e thjesht, shumë pak punëtor përdorën për kujdesin e saj. Ferma përdor metodën me sistemin feeding system, sistemin për automatik të ushqimit, aq më shumë se jep lopa prodhimtari, aq më shumë han koncentrat. Menyja apo racionin që përdor ferma në bazë ditore është 25 kg silazh mistrit, e përdor 7 kg silazh barit, e përdor 1 kg gjys jongje, e përdor 5 kg soj edhe 200 gram minerale. Edhe po shihet sistemi bukur i hapti fermës. A ka temperatura këtu që diçka sa është mund të jetë rezistuese në temperaturë? Këtu jemi në Alpet franceze, dimrat janë kojtat vështirë, po sipas tyre nuk ka asnjë problem, edhe pse është e hapur hapësira. Vetmi problem mund të më paraqitet sistemi mjedes, nëse ngrihet ajri gjatë mjedes, ndryshe nuk ka është niveli i njëjtë. Në Kosovë diçka po praktikohet fermat me stallat e mbyllura. A është më mirë, më menë që jemi na, apo... Jo, nuk është puna menqëri, po është puna përvojës. Ta kanë më shumë për përvojë dhe e kanë posë, është firmat e hapura janë ajri është largohet, nuk është më i kontaminuar, është azoti ose minerale tjera ndamshme, cilat i bojnë ndam lopës shpërndahen në hapësirë. A janë më kushtuese këto apo ato? Unë mendoj të ra janë më të kushtueshme, këto është më e thjeshtë. Kjo fermë daton prej vitit 1988. Kemi na budget më shumë se sa francezët? Na nuk kena modele, se për budget ta janë më të fortë se na.